Loredana trazon rrjetin, çfarë ka ndodhur? Ja ndryshimi që po bën xhiron e rrjetit. Loredana Brati surprizon me ndryshimin në pamje, i drejtohet fansave për një detaj të ri. Ish-banorja e Big Brother VIP Albania, Loredana Brati, ka surprizuar ndjekësit me një ndryshim të papritur në look. Këtë herë, ajo ka prerë balluket, një ndryshim që i jep një tjetër energji dhe stil pamjes së saj, duke e bërë të duket edhe më tërheqëse dhe moderne. Me një stil gjithmonë në zhvillim dhe të kuruar deri në detaje, Loredana nuk zhgënjen as këtë herë. Pavarësisht komenteve pozitive që ka marrë, vetë Loredana vendosi t'u drejtohet ndjekësve për një mendim të sinqertë. Në një Instastory, ajo postoi foton me look-un e ri dhe shkroi: "Po s'më thatë a më shkojnë balluket a jo?" Kjo pyetje e thjeshtë, por e sinqertë, mori menjëherë reagime të shumta nga fansat, të cilët e përgëzuan për guximin për të eksperimentuar me stilin.